nuk kanë atribute për të shtruar forcë kryetare të bashkive në një vend normal. Nëse do të kalojnë në një vend barbarie, se gjithë të shtruajnë forcë, atëherë ndrinë të kajtë shtruar bellum omnium kontra omnium, që thotë lufta gjithëve kundër gjithëve. Gjithkush merr atributet e forcës. Atributet e forcës në një shtet gjor i ka vetëm policia e shtetit, ka monopolin për të ushtruar forcën në bazë të tij. Pra, kryetari i Shametit duhet të them këtu, nëse se përmend temën. Do ta heqim nga fjalori forcë, se forca nuk është në dorë të kryetarit bashkive apo në të qytetarit. Forca është vetëm në dorë të policisë së shtetit për ta ushtruar kundër krimit. Kaq. Sa i përket ndërhyrjes ose tentativës tek këtu të ndonjë kryetari bashkie, do të them këtë. Afati i mandatit të kryetarit bashkive mbaron tani. Ka një afat 4 vjeçar për të shtuar funksionet. Nëse ky afat mbaron, është absurde, është paradoksale të mendojmë që një kryetar bashkie dele lufton me forcë për të zgjatur arbitrarisht afatin ose mandatin e tij. Ai duhet të shojë mandatin dhe duhet të hapë rrugë zgjedhjes që ata vendosin për atë apo për një tjetër, përmes zgjedhjes. Kjo është ajo që mund të them atij dhe tjerëve. Sigurisht do të jetë qartë që forcë nuk mund të ushtrohet sepse është kundër ligjit. Dalin për te ligjit për po përdorën forcë. Dhe kam rastin që ftoj që të kthjellohen dhe të afrohen tek ligji, sepse në qoftë se do të ushtrojnë veprime pa menduara dhe jo në përputhje me ligjin, do të ballafaqohen vetë me të. Dhe pasoj do të jenë ato që ligji i parashikon për dhënuesit e zgjedhjes, aq më tepër kur këta janë veshur me pushtet. Siguria e këtë demokratit Basho në kush këtë në Basho dhe a kemi patë një takim e të kërë një kemi të një Siguria e Bashës nuk kam në kontrat. Sigurisht jam në vendin një letër të tjetër që kam shkruar vetë disa pyetje, por nuk kam informacion që siguria e Bashës tjetër ka shënuar në mënyrë specifike. Çfarë masa do të merë lidhje me debatet dhe tensionet që po ndodhin në të zazët e vendit? Në KZZ e vendit, po e fillohet puna normalisht. Ka patur tentativa në disa raste të shkurtura, të një të caktuar, kryetarët bashkive aktual, të cilët, si rasti i Selenicës, kërkojnë të zgjasin përmes dhunës dhe arbitraritetit mandatin e tyre që ndërkohë po mbaron. Dhe thjesht nuk do të përsëritet vetë. Është një opsion i pamundur që kryetarët e caktuar bashkive, të cilët u ka mbaruar mandati, të pengojnë rizjetin e tjerëve. Si do tjetë mërurë e policisë në ratë se në 30 qërëshorë do kemi ashtu që ka para mërurë që doja në fakt opozita ndërryrjet për të mos lejuar qytetarët të cilë do të cilë dhe të cilë. Korragimi i policisë është i paracaktuar nga ligji. Policia është detyruar që në funksion të kërkesave rrëkase të autoritetet që administrojnë zgjedhjet të ndërhyjë në të raste ku është e nevojshme ndërhyrje. Unë prapë besoj që me gjithë të tjere dhe retorikën e ndezur politike që po përdor një pjesë opozitës jashtë parlamentare për të penguar procesin zgjedhor, unë besoj që ajo do zhvillohet plotësisht në rregull, ashtu si e kërkon Kushtetuta dhe ligji, për arsye se masat janë të marra plotësisht dhe për arsye se qytetarët shqiptar kërkojnë që të ushtrojnë drejtë e tyre. Qytetarët e këtij vendi nuk mund të pranojnë dhe nuk pranojnë në krye të bashkive të vendit kryetar që u ka mbaruar mandat. Do të zgjidhen tjerë, ka që thjesht është kjo. Do të lëshë se në në pasafat ka i vete që të dhe kontarë në të shumër në dhe se të kësë sigurisë të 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 pasha, më në shkullë në rëmë të aqim që në një të ruar në të një dojë të me për të gjithë të gratis dhe dhe me që proja të e pasha. Janë të përferë të fakta, për të është janë që ka i vete që të dhe kontarë në të shumër në të shumër në të shumër në të shumër. Nëse sa i përket takimit vjen patjetër që takoj më shumë me trupron. Puna ime është të takoj me oficerët e gardës, me oficerët e policisë, me këtë punë merrem gjithë ditë. Takoj oficerët e gardës dhe policisë, sepse këtë punë fat. Do të jesh jashtë politikës për sezonin e policisë. Do të jesh pas barbati, ne kaluam në stepin e rrugore, pastu edhe në rendit të vit, por duke pasur edhe parasysh që numri i turistëve huaj sa po vjen në politikë, i parë që është nevoja e efektive që të flasë vitë huaja së mos anglisht. A do të ketë një plan për sezonin turistik për rritjen e këtyre efektive? Keni kavën një pjekë shumë sensitive në faktë dhe shumë të rësishme. Sigurisht që do të ishte e mirë që
policia shtetit që mund të përgjigjë me kapacitete të duhura edhe nëse turistike në aspektin e komunikimit, por asnjëse se të gjithë turistët që frekuentojnë plazhet ose Shqipërinë kanë nevojë për komunikim dhe adresa e parë ku drejtohen është policia. Ne po bëjmë përpjekje, por megjithëse do të themi se këtu nevoja për përmirësim është shumë e madhe. Kemi shumë nevojë për përmirësuar dhe këtu gjej rastin të bëhet një tjetër politikë të drejtimit të këtij vendi, që sikur duhet të afrohen për të bashkuar policinë e shtetit. Kurse kjo është më kohë, nuk mund ta ndrojmë në nivelin e anglishtes për procedet e policisë për një javë apo një muaj. Do po, besoj se dini se sa kohë merr të mësosh një gjuhë ta përdorësh atë. Ne po punojmë në kuptim afat gjatë për të shtuar kapacitetet e trajnimit në gjuhën angleze të oficerëve policisë në Akademinë të Oficerëve. Së shpeti do të kemi një ndërhyrje të rëndësishme në këtë akademi, duke shtuar kapacitetet dedikuara, pra duke shtuar laboratore dhe mësues ose profesor të gjuhës angleze, në mënyrë që oficerët e policisë të dalin nga akademia me një nivel të konsoliduar të gjuhës angleze. Njëkohësisht, për ata që janë në që shërben tashmë në komisariatet e vendit, do të ketë programe trajnimi në mënyrë që niveli i tyre të përmirësohet aq sa të arrijë një optimum që të mundësojë komunikimin me turistët. Me turistët, po ashtu edhe në pikat kufitare për rastet e tyre që frekuentojnë pikat tonë kufitare. Por është një çështje që ta meriton përmirësim. Zotë Rëshaj, edhe një pëtje fundit, atër e se përket të kultivimit të ndëndve narkotike, ka informacione që të fatë në zonën e Selenisë, në shatra të dinë të dorës, ka kontrole të përdiqme, në redi këni jemi të informuar ndoshta me dimët që janë konstatuar. Sigurisht jam informuar, sepse kjo qështë e përbën një prioritet të madhë të kurës Policia Shtetit, Policia Shtetit të ashtu është në pulmin e operacionit kundër çdo tentative për kultivim, në këtë kuadër kryhen operacione të rëndësishme nga toka dhe nga ajri, për të pamundësuar çdo tentativë, nuk po them si ka raste, ka tentativa, ka padur tentativa, edhe në qarkun e Dorës, edhe në një qark tjetër, por duhet të them që niveli i impenjimit dhe i angazhimit i strukturës së policisë shtetit në bashkëpunim me partnerët tanë ndërkombëtar është i tillë i cili e bën të pamundur çdo tentativë për të kultivuar kanabis. Sigurisht që mendjet e nënit të çarturit që ende nuk ka kuptuar gjë, ne nuk mund ta kontrollojmë, por duhet t'i garantoj. T'i garantoj fort që çdo tentativë do të marrë në shikimin e ligjit dhe duke filluar nga data 15 qershor, pjesë e përgjithësisë nuk janë thjesht kultivuesit, por do të jenë vetë strukturat e policisë, vetë strukturat e pyjeve, të bujqësisë, të mjedisit e tjera me radhë, pra gjithë ato strukturat e cilat kanë përgjegjësi për ta kontrolluar këtë territor, i cili duhet të jetë ashtu siç sot i na ka lënë, i bukur dhe në dispozicion të shqiptarëve për të përdorur për qëllime pozitive.